se një person kërkon të shkojë në gjykatën e lartë, dënohet një deputet i opozitës pa asnjë provë, pa asnjë fakt, pa asnjë ligj. Dhe sikur kjo të jetë sa jes, është e vërtetuar në dosje që Ervin Saljani s'ka pasur asnjë kontakt me këta persona. Po dhe sikur, po marrim të mirëqen faktin që është sa jes. Ç'lidhje ka? Ku lidhet Saljani me këta persona? Ku është lidhja? Po mirë, si ka mundësi që ky trafikant i ndërkombëtarit të drogës, Agron Fatmir, Geron Xhafa, se këta ndrojnë dhe emrat. Si ka mundësi që pas denoncimit të Saljanit ky shkoi në burg? Po ç'është ky njerëz që shkoi në burg me dëshirën e vet? A mund të ma shpjegojë dikush? Si shkohet në burg me dëshirë? Se i vetmi person në planetin tokë që ka shkuar në burg me dëshirë është trafikanti ndërkombëtar i drogës, mercenari Edi Ramës, Fatmir Agron Geron Xhafa. Okay. Skëndian, kam një pyetje në ndjenin tënde, zoti Saljani është në mbledhje? Kam një pyetje, ndjenin tënde është në mbledhje zoti Saljani në këto momente? Po, sepse pak minuta më herët u ndam bashkë në oborrin e salis. Okej, dhe është pjesë e mbledhjes. Okej, të pyes. Procedura është thjesht, Edi Rama ndoshta nesër. Të pyes sepse është ashtu siç e tha zoti Saljani, pritet, ai do jetë në dispozicion. Nga të policisë, pra nuk është se do pres momente kur të vinë për që në dispozicion policisë për të kryer dënimin. Apo jo, e konfirmojmë të? Po nga ana procedurale, thimi... Si u rrisë që je, po? Nga ana procedurale, po të shpjegoj dhe ditë shka që do besoj Edi Rama brënda ditës nesër me mbledh... Po pa tjetër, besoj Edi Rama brënda ditës nesër me ose maksimumi të hënën mbledh kuvëndin për ti hequr imunitetin dhe më pas në momentin që kuvëndi zbardh dhe vendimin, vazhdohet me procedurat e tjera. Ajo që ne duhet ta themi me zëtë lartë është askush nuk duhet të gëzohet që u dënua Ervin Saljani.